Për momentin, kur qëre, 5 vetë jemi bashkë me gazetar, 4, a 5, po. Edhe s'po mujna mu marrë vesh, Po një për çka po flasim, a je tu kuptu? Që është e saktë. A po s'po mujna mu marrë jo, vesh për çka jo, po flasim. O, qëre, Po Prishtinë, dalin fjalë Prishtinë jashtë janë i kontekst. nderum. Të gjithë të instalën, Prishtinë që shihet për se cilën, ditë veç, a do mi qitë syzat me pa dhe mos me pa. Po, mu se më intereson kush, po qa, po flitë këto dhe çdo studio tjetër, qoftë të ti, dhe qoftë të kënë tjetër, është fenomenin do të me luftu se Patjetër. për Po, problemet që po luftimin rrjedhin, e fenomenit duhet të po bëhen bin diskutime te të problemet, tilla. te familjarët, se në momentin që bëhet një gjithë martesës, ata familje më prishin, nuk flasin më. Tregojmë a ju Si ka do që- marrë malli me pa thjeshtësi në rrjetet sociale, Po, shumë, në jetën e përditshme. Po. Tepër, më ka marrë malli me shku dika më ulë me pi çaj, më knaqë llaf muhabet, me kikirika Po s'ka përpara. ma muhabet. Se Edhe, që po tulet se- e po nxjerr që kjo dhe që telefonin, kjo s'ka problemi, ma por ato muhabet, më ka marrë ose malli pa gishtin që të hum. rrjetet sociale. Po s'ki më. Me shku diku me bo një llaf të hajrit, një muhabet ja, mos ki produktiv. muhabet, çfarë Një diçka që na muhabet, o kënaq, krim, apo din. ma muhabet. Kemi haru krejt çka Sepse jeta. ka edhe të moshuar që për shembull Për të me pi.